Jemi me Jehona Lumi, e cila flet nga Prishtina në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Ajo është një artiste e Kosovës edhe Shqipërisë që ka bërë një album të ri, një album që quhet For You My Son, edhe për të cilin e do të flasim këtu në program. Jehon, mirëmëngjes. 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 Përshëndetje për juve atje në Shqipëri. Po shpresoj që jeni mirë. Ne jemi shumë mirë dhe ti duke shumë bukur dhe një kompliment duat të bëjo vetëm për pamin, por dhe për faktin që paske së bashku me mua një qytet të preferuar të Amerikës, Miami. Ka që luqash. Po patë shumë që është një apet preferumve. E ke shkuar në Miami, ke qënë? Jo, nuk kam qënë është një dhurat, faktikisht kështu që qëlloj edhe... Qëlloj në momentin e mërë. Shpresaj të shkosh që ditë. Dhe pse jo të shkosh me muzikë për performuar ndoshta? A, do të dëshiroj apse jo. Jehona, të rëgu pak më shumë në lidhje me muzikën. Ti sa po ke publikuar një album, me gjitha të ti ke nisur të këndosh vite e vite më para, po jo? Po, do me thënë me muzikë është një lidhje cilën e kam ndoshta prej që egzistoj, prej që muaj mend vetën. Fillimisht në përditat shkollave, koncerte, festivalet, fëmijëve, mandej ishte një periudhë kur mora pjesë në The Voice, mandej vazhdova me bë muzikë me band, prej atje do të kanë qenë disa festivale në cilat ka marrë pjesë, kam pas edhe videoklipe të ndryshme, ndërsa ideja albumit ka qenë si ide e kamotshme, por që djetë në ditët e sotëshme është paka shumë fështirë me umbledhë gjitha komponitët që me arritë me realizu. Kështu që mu më deshtë pak ko, por që ma në fond arrita mi adoal, dhe me thënë e plasova albumin tim të farë, që li titullot për ju ma e sënë dhe i dedikohet djali tim. I gjithë albumi dedikohet djali, praktikisht janë këngë të cilat flasin për dashurin prindërore ndaj fëmijëve, apo është një albumi dedikuar thjesht konceptualisht djali dhe tematikat që preken në këtë album janë të ndryshme? Jo, tematikat janë të ndryshme. Kënga e fundit e albumit i dedikohet djali. Kënga në mërë nënd, apo jo, janë nëndë këngë? Po, janë nëndë këngë, kënga e nëndë dhe fundit i dedikohet djali. Është një këngë që më ka rëndu ndështë ta matë shumë të emocionalisht të kësa e kom shkru, sepse kënga e albumit përja shto dy në fillim karierës kërë i kom shkru, i kom shkru bashkë me një kolektimin, dërsa pjesë atë titre gjitha kohë vështë shkume prej meje. Vërte, po fitë për tekstin e këngës, apo edhe për të gjithë kompozimin? Pra ti e një kanta autore? Do me thënë, unë i shkruj tekstet dhe i bëj vijat melodiken, dërsa pjesën e orkestrimit dhe të post-produksionit e bën Rinori, për ndryshe Buriem, i cili ka studio në të cilën punojmë bashkë. Do me thënë, i paske marrë pa lek të këngë. Ashtu të temi. Sepse zakonisht për te humorit flitet për investimin e madh që një artist duhet të marrë edhe nga ana ekonomike për të ndërtuar një album, për të qenë konkurent në treg. Po përpara se të vazhdojmë të mbetemi tek albumi, më lejon Arila të t'i bëj një pyetje. Nëse i ka realizuar të gjithë projektet e saj ndër vite, sepse ti na citove në fakt shumë arritje që ke pasë në skenë. Quhesh një këngëtare e realizuar, e arrir, apo ke ende objektiva të tjerë? Adisi, unë mendoj që një artist asë një nuk është tik naqër, pa të shimë që unë nuk mund dhe me thonë që kjo është ma e mira që e këmë arritë. Për kundrazi, mendoj që kë fillim, realizimi albumit dhe një punë shumë e gjatë që më prejtë, do të mbëjnë ndoshta me arritë paka shumë atë që mendoj dhe synoj të arritë në muzikë. Pra, disa ëndra i ke realizuar, disa të tjera i duke punuar. Disa ëndra janë realizuar, disa janë në rrugë e sipër, sepse e tim që muzika nuk është një rrugë e lehtë, kështu që ndoshta mu po ma mundëson... Po ma mundëson ndoshta fakti që ne kemi studio në shpi, kjo ndoshta po më lecon shumë punë, po tash pasi që jëmë bo në anë, kam edhe një obligim shtesë. Kam ditën edhe një punë tjetër që jëmë bëjë që s'ka të bëjë me muzikën, kështë që jëmë paka shumë e shpërndarë, po gjithë se po mundohem mos me lonë anash edhe me punu shumë. Ndër të tjera, ti dhe të arri ato që unë duat të arri në muzikë, qëpër do të arrishti në muzikë? Në muzikë, ajo që ndoshta do të dëshiroja që të ndodhte në një ta ardhme, është që me albume dhe me këngë që të të nëzirë, të arritë të bëjë koncepte të ndryshme ku të që ka shqiptarë. Cila është, cili është fokus i muzikës të ndë? Sepse të bësh koncerte, ka disa formula. Është vajza ose djali cili
është eksploziv në mënyrën se si shfaqet, pra është më shumë skenik se sa me përmbajtje. Ka të tjerë që shumë këndojnë në muzikën popullore ose le të themi të lehtë shqiptare dhe kosovare dhe padyshim që ata bëjnë koncerte. Si është koncepti që ti ke ndërtuar? Unë komentu, faktikisht unë kam një koncert recital, po me këngë të vjetra, jo me këngë të mia. Ideja është që unë të mbaj koncerte dhe njerëzit të vinë për të dëgjuar këngët e mia, cilat ndoshta nuk e kanë atë pjesën ti që e the, sepse në këngët e mia dhe në videoklipe nuk mundon që ta paraqes veten ndoshta në sensin që më po mu, po më shumë e dëgju edhe me u kënaq me ato që unë ofroj si këngëtare. Kjo është ideja. E ka dëgjuar sa moshë ka djali? Djali është 1 vjet e 5 muaj. Ja vendos këngën e ti? Po, tashmë kam filluar dhe po e vën gjumë duke ja këndu. Për ndryshe, desha me cek edhe një sanë që kënga e djalit, edhe një këngë tjetër që titulohet Së ngrohet zemra ime, akoma nuk janë plasuar në rrjetet digitale, për arsye se në fund të këti muaji, do t'i publikoj me videoklipe. Si ka shkuar promoja, le të themi, deri tani e këti albumin? Sensin, si është pritur nga njerëzit, a është dëgjuar, a ke marrë komente? Është prit më mirë se sa që komentu faktikisht, kur e po nashe në Facebook dhe në rrjetet sociale, e po që patë shumë reagime, shumë njerëz më shkrujtën edhe më urun për albumin edhe kishtin qef sa ma shpejt me marë edhe me dëgju. Më ndej ata që e kanë dëgju, kanë thonë që ndoshta ka nga fundit për djalin, ka qenë ajo që ju ka pëlqyer më shumë, ti kështu që jam shumë entuziaste që me plasu sa më shpejt edhe videoklipin e kësaj kënge. Më lejon një pyetje që hyn pak tek personalia, edhe pse nuk jo në thellësi. Shumë artiste vendosin që mos t'i bëjnë publike jetët e tyre personale, flas këtu për artistet vajza, për shkak se mund t'i pengoj kjo edhe në mënyrën se si i sheh publiku. Shumë të tjera ndërkohë e kanë kthyer në një fuqi të karrierës së tyre dhe faktin se kanë një familje, kanë fëmijë, pra janë njerëz familjar. Si mendon se ndikon sot në botën muzikore shqiptare fakti që je një vajzë e martuar me fëmijë? Nëse ndikon? Po mu faktikisht ndoshta nuk ka diçka që ka me më pengu sepse gjithmonë kam qenë tip ma familjar dhe nuk e kombajt ndoshta këtë jetën personale ashtu të ngurt që mos me mujtë jetë me ditë se qka që u shtek. Panje. Azje. Në përsa lidhjen timit me bashkëshortin, ne jemi rritë bashkë si artist, kemi qenë shok, kemi lidhje, mi martuna, kanë po bashkë në për eventet të ndryshme, në ndajat që i mbojmë bashkë. Kështu që ndoshta nuk është mirë me tepru, sidomos me fëmijët mi ekspozu shumë, po për njerëz që të ndjekin ndoshta dhe ata kanë qef me fa një pjesë tjetër që nuk ndjekin. Ta bëra këtë pyetje jona nëse më lejon Ariola dhe 10 sekonda, sepse për shembull Nora i Strefje ka kthyer në fuqi faktin që ka qenë familjare, ka fëmijë, domethënë ka qenë një madje edhe divorcin po, dhe divorcin e ktheu në fuqi. Gjensila Myrtezaj nuk është parkur si një vajzë jo të rejse ose si jo artiste mirë sepse ishte e martuar me fëmijë. Po ka artistet të tjera të cilat e mbajnë të izoluar totalisht botën e tyre familjare. Pra ndaj ta mora këtë shembull dhe të bëra këtë pyetje. Me tregu drejt punën e djalit, edhe unë e kom pas në më dyshje, në fillim hezitoja dhe foto me hedhë në Instagram dhe rritë sociale, po është diçka që nuk e ti, ndoshta është ndjenje shumë e fortë që të thotë hedhë në Instagram ose në Facebook, ma ndi ka momente që ndoshta vendosh për diçka, po gjithsesi, unë mendoj që në një mas caktuar nuk i bën dëm as familjes, as fëmijës në këtë rast, as musë si artiste, po jo ndoshta me qëllime që falë kësoj me marrë një vëmendje cilën mundesh me marrë muzikë në këtë rast. Jehon, kur fillove ta marrë seriozisht një karrierë në muzikë? Që nga Voice-i e tutje. Do me thënë që nga pjesëmarrja ime në The Voice. Në atë kohë njëshe me Rinorin bashkëshortin? Edhe një atë lutem. Në atë kohë njëheshe me Rinorin me bashkëshortin? Njëheshim, po nuk ishim diçka konkrete. Okej, mirë, në atërgo pak për Voice-in? Voice-i ka qenë një eksperiencë shumë e mirë e imja, sepse që nga pjesëmarrja ime atje, do të thotë kanë fillu festa të ndryshme nga vendet të ndryshme që mbaheshin muzikë live, këtu në Prishtinë sidomos, ku kam qenë shumë e kërkuar për një periudhë pa e kishë shumë të shkurt. Edhe kjo ka qenë diçka që më kanë ditë mu me punu ma shumë rrët muzikës, ku kom bo kongë, kom atë pjesë në për festivale,
Jo, si të bëndë, qen... shiko, ke zgjedhur një rrugë ndoshta pak të vështirë në sensin po. E menaxhimit të vetvetes. Nga Voice-i kujtojmë që ka ndalë artist si Ylli Limani, për shembull, një artist shumë i njohur, në fakt sot e kësaj dite që po flasim. Ka dalë Lindi dhe Venera, ka dalë kush ka dalë tjetër nga Voice-i? Ta i di ti, ka The Voice. Unë nuk kam informacion, nuk e kam ndjekur Voice-i. Ka dalë një tjetër, Marcela Çibukaj ka dalë nga Voice-i. Dhe këta kanë marrë një popularitet shumë të madh. Ndërsa ti ke zgjedhur, duket sikur ke zgjedhur një rrugë pak më të vështirë për të ecur përpara. Si e shet ti arritjen e këtyre artistëve dhe tënden? Mun vjen shumë mirë për ata që kanë arrit në pikën ku kanë dëshiru. Unë që se ka dhe maherët, kom që paralelisht edhe studimet, edhe punën tjetër që e mbaj të punoj në institucion shtetëror. Dhe kjo ndoshta pak më ka penalizu që me mëri. Edhe fakti që unë ndoshta nuk kom bo kompromis me bo diqka aqë komerciale sa me pretendu diqka të tillë një hop aqë të masë, por që tash e tutje besë që do të kete përgjëra. Do i kishe bërë diqka ndryshe nëse do i këtheje kohën pas? Nuk e di. Nuk e di sepse unë thjesht si person për të tartë mendime e mendoj muzikën si diqka që mu më bën mundi shumë mirë, që kam qef me lonë diqka në fushën e muzikës, po gjithë sësi me vazhdu me punën time që bëj dhe me pretendime tjera që i kam në sferën tjetër. Nuk diskutohet që po. Mirë, ti ke nxjerr albumin tënd të ri, ke nxjerr këngët, e preferuara jote mbetet kënga për djalin, apo ke edhe ndonjë këngë tjetër që të, le të themi, shijon. Ka shënjuar? Po, ndoshta kënga e parë Era, sepse është kënga ime e parë dhe kam një ndjenjë veçantë për të, është edhe një këngë tjetër, Ngrohet zemra ime, është një këngë cilën e pata shkru kur isha shtatzone, edhe isha shtatzone praktikisht në periudhën më të keqe ku veç fillu në rastet e para të Covidit në Kosovë, edhe ajo dedikohet gjitha viktimave që humbën jetën nga Covidi. Edhe ajo është një opi këngëve të preferumeve të mija. Po burit më Jehona, nuk i ke bërë në një këngë? E burit, ndoshta në të ardhmen të ja bëj. Me të vërtet, nuk i ke dedikua akoma si këngë, bashkë çfarë thotë rinori? I ka dedikuar një fëmi. Ka dedikuar një fëmi. Çfarë thotë rinori në lidhje me këtë situatë, si reagon ai? Rinori faktikisht është ai që mua më ndihmon edhe rrugën time në muzikë ma bën gjithmonë më të lehtë, si për eventet të ndryshme që ne performojmë live, ai mirret me pjesën menaxheriale të gjithë shkapit, edhe çështja se ka më herët në studio ne punojmë, sepse në studion e Rinit ku punojmë bashk, do me thonë në përveç këngëve të mia shkruaj tekst edhe për artistë të tjerë që vinë me i bo kontena, edhe back vokale e via e të tjera. A nuk bëhet pak konsumuese kjo, Jehon, të shkruash kaq shumë tekste edhe për të tjerët dhe për vete, domethënë artistikisht. Është interesant një gjë që unë shumë më lehtë e kam shkruar për të tjerët. Sepse i takon edhe e din pak a shumë se çka me shkru. Mirë, po për vete kam pak ma vështirë me shkru. Pra, për të tjerët mund të arish dhe të komercializohesh disi në atë çka shkrua, ndërko për vete në tënde se bëndot. Po. Ndërsa për vete kam një qik ma të vështirë, po me u konsumun nuk e di, sepse është diçka që e bëj me shumë pasion. Keqe Fionat në tregosh në një nga këngët që ke shkruar ti, që të takon ty si tekst? Të lutem edhe një herë. Ndo një këngë e cila është shkruar nga ti, teksti është shkruar nga ti, ke qef të ndash me ne them? Në një këngë që mund të digjoj, ose mund të ke digjuar dhe publiku shqiptar? Apo i keni sekrete profesionale këto? Nuk e kësha vequna jonë që po me. Nuk do të anë qojë ndo një. Jehon, duke cikur shumë artistë të cilët janë në hapat e partë të karierës, apo nuk gëzojnë në një popularitet shumë të madhë, përdorin artistët e mëdhenjë për të letemi, për të përshfaqur të publiku. Ti e ke menduar në njëherë të bësh në një bashkëpunim me ndonjë nga këto artistët që janë super të klikuar, lartë e poshtë, etj. Për të marrë pak më shumë popularitet? Për këtë album, për deri tani nuk e ka mendu, faktikisht ka pas disa oferta, disa herë nga ana ime, herë nga ana artistëve të ndryshëm. Mirë, po nuk kemi arrit në diçka që na ka pëlqyer të dy palve, kështu që nuk kemi arrit, do me thonë, me realizu, por që tash e tutje do t'ketë. Me cilët artist do kishe qef të bashkëpunoje? Nuk e komentu drejtën me thonë.
Po, çfarë? Hajde bëjmë, si loj, është djalë apo vajzë? Sabri Fejzulla? Ja, ja, drejta ngacmojmë pak Isha Isha pjesë e koncertit për fund vit të Sabri Fejzulla ku këndova një këngë të ti në koncertin e ti. Po pse jo, dhe një këngë nuk do të ishte keq, është një artist i madh. Po duhet me mendu ma mirë se nuk jam me bindu, nuk e komendu të aman personin me cilin unë e kisha po një bashkë. E pra, ne doja të bëja një lojt 10 sekonda me ty. Djala po vajzë, artisti? Nëse të kishe mundësi të zgjidhje? Gjithmonë e komentu si djalë. Po, Okej, okay, atëre, qëndrojmë të djali, Jona, se e bim shpejt e bim të bukur lojën. Qëndrojmë të djali, generata e re apo generata e vjetër? Që do të thotë generata e vjetër flasë edhe over 35. E disi është puna për të shiren time, Ajde, Jona, dali, na je përgjigje. Na dali emri. Gjithmonë me generatë ma të vjetër, sepse muzika e maha është me mund për qenë ma shumë po. Nëse referohemi për me bo diçka për trepun edhe për edhe për emër tim. Ok, atëre, generata e vjetër, djalë? Jo, nuk e dëgjove. Generata e vjetër, ta, po? Nuk e të kishte të për të renë. Edhe njerë, këtë zgjodhe, Jona? Për trepun? Si që është duke rridhur karriera ime, atëherë dikon ma të ri e kësha lëgjim. Të rinë. Generata e re, do thot, i martuar apo i divorcuar? Se të moziku do dalim, po hë. Nuk ka lidhje fare. Ja, di pse të pyeta, sepse kemi Ledrin që sapo është në një fazë konkretizimi të lidhjes së tij, në anën tjetër për shkakun mund të jetë një artist i ri, mund të jetë në gjeneratë re, mund të jetë muziku për shkakun që është ndarë, prandaj e bëra këtë batutë. Po nuk e di, me ardhur rasti s'kish pas problem asnjëherë, të dy janë shumë të mirë. Nuk e dëgjova. Po ti kur kisha në mendje Ledrin ose muzikun, ti ja pyesje drejtë. Po ndaj ata nga smoja, do ata nxirja te një artist i ri apo artist i gjeneratës së vjetër. Edhe pse Ledri në fakt është gjeneratë e vjetër, se ka mbi 15 vite në skenë. Po, shumë vite ka, e vërtetë është. Jona, biseda po bëhet shumë interesante, ne nuk duam të ngacmojmë shumë në jetën tënde personale. Albumi është tani më në fazë finale, praktikisht do të publikohet vetëm në përjetet digitale, apo do të jetë edhe fizike, si CD, disk, e kështu me radhë? Ne, ta, po, mund të blihet edhe fizikisht. Ne kemi shtyp një numër të konsiderushëm të CD-ave, të cilat nuk kemi me i shit, po kemi me i dhonë falat. Sepse e dim që puna albumit në ditët e sotshme nuk është profitabile as pak, kështu që ne, unë në ndejat e mija, si që jam shumë aktive me mbrëmjet live, si që thonë ju atje, do me thonë ku po marrë me vetë edhe po i shpërndoj për kita ata që po kanë dëshirë me pas albumin, po fakti që munden mi gjithë edhe në YouTube, Spotify dhe në platforma tjera, besoj që kanë shumë të lejtë me i gjithë edhe me i të gjuhë. A shë muzikën si diçka fitim prushë i honë? Po, sepse unë kam fitu nga mbrëmjet live, po flasë që nga viti 2012, kam qenë aktive, vazhdoj me qenë në Prishtinë kryesisht, kështu që... Po me Tiranën si ke raportet? Ka pas raste ku kam bajt mbrëmje live edhe në Tiranë, po puna që unë kam një punë të regullë, te i dirin 4 ma vështirëson, kështu që atje jam ma rallë, po kur do që jam anë i kaloj shumë mirë dhe është një publik i jashtëzakonshëm që më pëlqen te për shumë kundrejt këtyre këtu te ne, sepse në Shqipëri janë më të lirshëm me u shprehë nëse diçka ju pëlqen, ndërsa te na sikur janë më të ngurtë. Atëre kemi edhe 2 minuta kohë në dispozicion, Jona. Unë doja të pyesja çfarë do bëhesh kur të rritesh, sepse na the 3 gjëra. Një mami mirë, na the gjithashtu një punojse në një institucion mendoj shumë e mirë dhe gjithashtu një artiste që performon. Cilin do të zgjidhje për ta quajtur arritjen tënde më të madhe? Nëse arritja më e madhe padyshim është me qenë një nën e mirë. Do t'i lihet të gjitha. Këto dy amandej sa të mundem do të përkushtohem që me i arrit, po me qenë një nën e mirë e përkushtume dhe me u mundu që një fëmijë me u rrit shëndetshëm. Edhe me eduku ashtu që duhet, kjo është diçka që... Ajo është arritja më e madhe. Po, pa dyshim që e cilësoj si diçka që është arritja më e madhe. Pra, familia, muzika, më sa kuptoj, dhe institucioni. Po. E bëm në një renditje. Jo më kote dhe albumi mban pikërisht titullin e këngës të dedikuar për djalin e Jehonës, që e ka emrin? Lennon. Lennon, si John Lennon. Kush ja ka vënë këtë emër? Ja kam vënë unë. Faktikisht
ishte shumë e vështirë për me gjetë një emër, me pak du djallin, sepse nuk e mendonim se do t'ishte aq e vështirë, sepse as një emër nuk duke i bukur për fëmijën tonë, po gjithsesi në fund arritëm që unë e gjeta dhe më duke interesant një emër që kishë do me thonje si një person i dashur, edhe të njëjtën kohë na u bëlditja neve me muzikë me The Beatles, John Lennon, kështu që... Shiko, kur e thua, një nga vështirësitë më të mëdha që kanë nënat shqiptare sot është kur vendosin emra ndërkombëtar ose anglez, le të themi, dhe pastaj më pas shqiptohen në shqip, që do të thotë Lenoni. Se ti thua Lennon, ti thua Lennon, po në Shqipëri do i thonë Lenoni, ose në Kosovë nuk e di se si do t'ja shqiptohen nëse nuk e din që lidhet me John Lennon. E patut këtë mendim? Po, pak problem këtë pjesë, po gjithsesi mendoj që e kemi bën një zgjedhje të duhur, sepse është një emër shumë i veçantë që faktikisht nuk e kam dëgjuar. Kjo që është ndër të parët në Kosovë me këtë emër. Ndoshta i pari. Emër i bukur shumë, emër i bukur i veçantë, i urojmë Lennonit një jetë të gjatë edhe të shëndetshme bashkë me mamin dhe babin. Ndërkohë ti jon, falenderojmë shumë që ke qenë me ne në këtë mëngjes, edhe të urojmë një ditë dhe një punë të mbar, se të kemi marr kohë nga puna jote. Shumë falënderit për hapësirën që keni gjetë me ma ofru, ju përshëndes shumë dhe juroj edhe ju e punë të mbarë dhe një ditë të mbarë. Faleminderit dhe ne për ty. Përshëndesim shumë Jehona.